Përgatitja e zahireve të dimrit është një traditë e moshme e grave nikoshire të Korçës. Të gjitha bashk, sipas misis, ato në këtë periudhë të vitit mblidhen për të trollur petkat, që janë një ushqim i preferuar sidomos në mëngjes për shumë familje korçare. Kokulura dhe pa fjalë, ato me okllai në dorë tërhollin me kujdes kulaçet e brumit, të cilat me mish të ri i kthejnë në petë për t'i hapur më pas me kujdes në çarçafët e bardhë në rrezet e forta të diellit. Për vitesh ato bën petka dhe zahiretë njëra tjetrës në grup, pa u diktuar kush punën, me dëshirën e madhe për t'ia bërë sa më të shijshme dhe të shkrifta njëra tjetrës. Ne jemi një shoqëri e pandashme. Gjithmonë e kemi traditë të përvitshme që bëjmë petkat të njëra tjetrës. E i bëjmë me radhë, sot unë, nesër shoqja tjetër, tjetra e me radhë. Nuk ndajemi asnjëherë. E kemi si festë, si që bëhet festë e lakrorit, neve kemi festën e petkave. E para, e dyta, jemi shumë të hapura, edhe në Amerikë. Edhe në Jordani kanë shkuar petkat tona. Se petka suaja janë të famshme. Të famshme dhe të vjetra, se është tradite që na i kanë lënë dhe nëna tona, që nga gjyshe, stërgjyshe e merave. Edhe ne nuk do të harojmë, se dhe nuset e reja, pikërisht i kemi marë në shoqërinë tonë. Që nga voglat, i marim dhe çupkat nga njeri futim që të mos e harojnë atë traditën e vjetër, se asnjëherë nuk i ke vjetra. Petkat kanë një specifik, duhet të bëhen të holla, në mënyrë që t'jenë sa më të shishme. Petkat duhet të bëhen. Të gjitha din t'i trollin mirë? Të tëra din të trollin. Ka munguar deri diku ajo tradita që e ka tani dyqani, nuk është një lloj. Zajreja e dimrit në Korçë, se Korça ka qenë një zone ftohtë, dhe gjithmonë i bënim në behar dhe t'i hanim në dimër. Janë shumë të shishme për fëmijët e vegjël, se janë bio, janë gjëra të bëra me duart tona. Dhe që ta harosh këtë traditë, mua nuk më vjen mirë. Gjitha mblidhen për të bërë petkat e njëra tjetrës? Gjitha mblidhen, e bëjmë me grafik. Sot i ka Eva, nesër i ka Shpresa, pas nesër i ka Liza, me radhë. Dhe kush mund të vijë që të këtë dëshirë të bëjë në shoqërinë tonën, janë të mirë pritur. Dhe pasi mbarojnë se trolluri dhe shtruari petkas në çarçaf, të kënaqura me punën, ato duke rufitur kafen, komentojnë për punën e ditës, se si ishte mielli apo vezët që u përgatitën petkat, dhe se kush nga ato e ka radhën. Në fund, t'i ham gëzuar dhe me shëndet, është urimi më i ëmbël.